Vëmëro Dëpëmëneja vazhdoi takimet në kërkim të mbështetjes së rezolutës për, siç kanë thënë, vijat e kuqe të çështjes me Bullgarinë. Pas takimit me grupin parlamentar të opozitës maqedonase, deputeti i koalicionit Alianca për Shqiptarët Alternativa Halil Snopçe deklaroi se ata ende nuk kanë formuar qëndrim lidhur me këtë çështje, por të njëjtin do ta kumtojnë pas konsultimeve partiake. Pata një takim konstruktiv me zotin Miloshovski, i cili më referoi në lidhje me rezolutën në fjalë, me kontentin për bërjen rezolutës, qëllimin rezolutës, e ndëgjova me mendje dhe u zotova se do referohem të organet partijake dhe të koalicionit që të marim qëndrim në lidhje me këtë. Gjë që është e rëndësishme për ne si partit dhe si koalicion, e janë që proceset integruese në asnjë mënyrë nuk duhet të kenë ndërprerje. Arber Ademi nga BDI tha se fillimisht duan të sigurohen që kjo rezolut nuk e dëmton procesin eurointegrues të vendit tonë. Qëndrimi jon parimor që ndam edhe në takimin edhe me përfaqësuesit e VMRO të PMN-s se a do të ishte e pranueshme nga ana e tyre, a ka gatishmëri nga ana e tyre, nëse ka nevojë për riformulimin të fjalive, a do të mundeshim të gjejmë gjuhë të përbashkët për atë dhe të sigurohemi se kjo rezolut ose cili do hap që do e ndërmarrim ne, a do të dëmtonte përparimin ton drejt BE-s. Për këtë mendoj se nuk ka nevojë për të shpejtuar, por vërtet kemi nevojë për hapa të përbashkët shtetror. Nikola Misevski nga VMRO DPMN thot se i kanë përfunduar takimet dhe tani presin qëndrimet e partive për krijimin e qëndrimit dhe strategjisë nacionale rreth kësaj çështje. Është pozitive ajo që të gjithë ishin në disponim për bisedime rreth kësaj rezolute, në bazë të së cilës do të ndërtohet qëndrim nacional dhe strategji. Morëm përsipër që gjatë ditës së sotme dhe ditëve në vazhdim të konsultohen me partitë politike dhe në periudhë sa më të shkurt të marrin përgjigje se si këtë rezolut mund ta propozojmë dhe ta miratojmë në kuvendin tonë. VMRO-ja një ditë më parë realizoi takime me grupet parlamentare të partive të vogla maqedonase, ndërsa LSTM-ja është deklaruar se e mbështet rezolutën.